Është dilemë nëse nënkryetari i Lidhjes Socialdemokrate të Maqedonisë, Muhamet Zekiri, duhet të marrë post në ekzekutiv apo të qëndrojë deputet në kuvent. Kështu kryeministri Zoran Zaev as nuk e mohoi e as nuk e pohoi informacionin jo zyrtar se Zekiri do të jetë drejtori i fondit për sigurim shëndetësor. Nema me donesë në ushtë odluk opci i postet, to e nashi od pot përcizatën në partijata, a se ushte e dilemat osanova u parlamentot, ke zeme nekoja izvrshna funkcija, taka da kao koje ki doneseme odlukite, ke i sopshtime vedmë. Zaev nuk komentoj as drejtorit me të cilat pritet të udhejgj Bashkimi Demokratik për Integrim, pasi tha se procedura për plotësimin e eshalonit të tret do të bëhet nga fillimi tetorit dhe do të përfundoj ka 10 ose 15 tetori. Kjo vlen për drejtorit për të cilat vendos qeveria, kurse për të tjera do të vendosin ministrat dhe do të hapen konkurse. Ndërkaq Zaev gjithashtu premtoj se tër kjo situat nuk do të pengoj funksionimin e drejtorive. Në institucit imat svoj rakovodni kadri, koj shto rabotat, funkcionirat i nemame namera da ghi stopirame, važno je selekcijata na kadrite da bide soodvetna, da izbereme maksimum kapacitetnost na ona što postoji kako ponuda, za da možeme da se nadejame na maksimalizacija vo uspešnosta vo nivnoto rabotenje. Deri më tani është konfirmuar vetëm informacioni se BDI-a do të drejtoj me ndërmarjen rrugës qetrore. Sepse kjo do jetë një mandat dryshe, shifeni për nga resoret për të cilat jemi përcaktuar. Jemi përcaktuar kryesisht për resore financiaro-ekonomike dhe logistik infrastruktur. Kemi marrë ndërmarjen për shembull rrugët e shtetit, javno pretpriatit državni patishta, ndërmarja publike, rrugët shtetrore, po. Dhe kemi si prioritet ato të cilat kanë ngecur, në veçanti që janë jetike për ne, infrastruktura dhe korridori 8. Jo zyrtarisht mësohet se LSDM-ja dhe BDI-ja do të shkëmbejnë edhe postën dhe MEPS-on, ndërkaq LSDM do të marrë fondin pensional, hekurudhat e Maqedonisë infrastruktura dhe rrugët e Maqedonisë, me të cilat deri më tani ka udhëhequr BDI-ja. Emërimi i drejtorëve pritet të bëhet pasi ditë më parë kuvendi votoi zëvendës ministrat, me çka u kompletua dhe eshaloni i dytë i qeverisë.